Në qendër të kryeqytetit sot bëheshin përgatitjet për zbukurimin e sheshit të Shkupit në prag të festave të fundvitit, që pasdite të ndizen dritat festive. Sipas kryetarit të qytetit të Shkupit, Orçe Gjorgjievski, magjia festive po rikthehet në sheshin e kryeqytetit me një program të pasur dhe një ambient të dekoruar, ndërsa në natën e ndërrimit të viteve do të ketë këngëtar të estradës, të cilët do të argëtojnë publikun. Sa i përket pjesëmarrjes së këngëtarëve shqiptar, Gjorgjievski theksoi se në Shqip do të performohet vetëm në shfaqjet për fëmijë. Ndërsa lidhur me pyetjen se a janë ftuar edhe këngëtar shqiptar për të performuar në natën festive, ai nuk dha përgjigje, por i ftoi të gjithë qytetarët të marrin pjesë në shesh pa dallim. Në përgjithësi nga yjet që do të performojnë atë natë nuk ka, por mendoj se ka në pjesën e fëmijëve këngëtar shqiptar. Kjo nuk do të jetë ngjarje vetme kulturore në qytetin e Shkupit dhe unë u bëj thirrje që në 31 dhjetor në mbrëmje të jenë të pranishëm të gjithë qytetarët e Shkupit, pa dallim feje apo kombi, pasi është koha që të bashkojmë kryeqytetin dhe janë të mirëseardhur të gjithë, si maqedonas, shqiptar, turq, rom, vleh dhe të gjithë që e duan kryeqytetin, tha Orçe Gjorgjievski, kryetari i qytetit të Shkupit. Dekorimi i kryeqytetit do të kushtojë më pak se 70.000 euro. Sipas kryetarit të qytetit të Shkupit, në natën e vitit të ri nuk do të ketë fishek zjarr.